Opozita nuk po e dua në krye të ekipit negociator me Serbinë. Por një nga përfaqësuesit diplomatik në Kosovë konsideron se presidenti të vendit i takon udhëheqja politikës së jashtme me kushtetut. Më të rëndësishme, ambasadori norvegjez Per Strand Sjastad e sheh rifillimin e negociatave Kosovë-Serbi sa më shpejt. Mendoj se këto negociata do të jenë të vështira për të dy palet dhe gjithashtu mendoj se të dyja palet duhet të jenë të përgatitura për të gjetur kompromis. Për ndryshe, do të jetë të vështirë të arrijet në marrëveshje përfundimtare e detyrueshme. Rezultatet e këtyre bisedimeve sipas norvegjezit do t'i ndihmojnë të dyja vendeve në integrimet euroatlantike. Sjastad është shumë interesuar që të arrijet edhe marrëveshja mbi asociacionin e komunave serbe, por porositë që ekspertët të jenë të kujdesshëm rreth kësaj teme. Mendoj se është e lishme që kjo të bëhet në atë mënyrë që nuk eminon funksionalitetin e shtetit të Kosovës dhe që do të thotë se duhet të shqyrtohet me kujdes nga ekspertët, avokatët dhe nga të tjerët për ta bërë këtë asociacion funksional brenda strukturave të shtetit të Kosovës. Ambasadori vlerësoi pozitivisht punën që Kosova ka bërë në plotësimin e kritereve për liberalizimin e vizave dhe shtoi se si antar të Schengenit, sa PBE të vendos pro lëvizje së lirë për kosovarët, Norvegjia do ta pranoj me një herat. Ndërsa për gjykatën speciale, Sjastad thot se kjo nuk e vë në dyshim legitimitetin e luftës për liri, por se krimet nuk justifikohen.